Parapja e koronavirusit në tragedin Diamond Princess, i bllokuar prej 2 javësh në karantinë në portin e Yokohama në Japoni, ka shkaktuar viktimat e saj të para. Ata janë dy shtetas të moshuar japoneze me sëmundje paraekzistuese, vdekjen e të cilëve njoftuan mediat japoneze këtë mëngjes. Nga 3700 pasagerë që u testuan për infeksionin e koronavirusit, 620 rezultuan të prekur dhe 29 prej tyre janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Gjithsesi ka vazhduar evakuimi i pasagerëve të testuar negativ ndaj koronavirusit. Grupet e para të turistëve tashmë kanë mbritur në vendet e tyre ku janë vendosur në karantinë, teksa sot pritet të evakuojnë edhe 500 të tjerë. Ndërkohë akuzat kundër pronarit të anijes dhe veçanërisht qeverisë japoneze për mënyrën se si ata kanë menaxhuar karantinën e anijes po bëjnë gjithnjë dhe më të rënda. Pavarësisht se tragedi ishte bllokuar që më tre shkurt, vetëm 2 ditë më vonë pasagerët u futën në izolim në kabinat e tyre dhe ndërkohë ekipazhi vazhdonte të organizonte aktivitete të ndryshme argëtuese. Autoritetet japoneze kanë mbrojtur veten duke pretenduar se kanë bërë maksimumin e mundshëm, duke thënë se tragedi nuk ishte në kushtet e duhura për një karantinë të rreptë. Kina ndërkohë po përjeton një rënje të konsiderueshme të infeksioneve, por në Hubei situata mbetet ende në gjendje të vështirë, pavarësisht se në 24 orët e fundit ka patur vetëm 394 raste të reja të identifikuar të prekur, shifra më e ulët që nga 25 janari. Prej ditësh infeksionet e reja në Kinë janë në rënje si në Wuhan, ashtu edhe në pjesën tjetër të vendit. Rënja regjistruar dje shpjegohet gjithashtu nga një rishikim i ri nga autoritetet spitalore të kritereve për diagnostikimin e pacientëve, të cilët kishin rritur artificialisht numrin e të infektuarve. Tani për të klasifikuar një rast të konfirmuar, pacientët i nënshtrohen 2 testeve, atij laboratorik dhe atij klinik përmes skanimit të toraksit. Tendencë në rënje konfirmohet nga të dhënat edhe në pjesë të tjera të Kinës, ku kriteret nuk kanë ndryshuar. Megjithatë, në 24 orët e fundit, numri i vdekjeve ka qenë përsëri i lartë, 114 në të gjithë vendin. Një studim mbi 18 pacient i publikuar nga shkencëtarët kinez pretendon se koronavirusi i ri ka karakteristika më të ngjashme me ato të një gripi të zakonshëm sezonal, sesa me patogjenët e tjerë të familjes, siç është virusi SARS, kurse presidenti i Akademisë së Shkencave Mjekësore Kineze tha se COVID-19 mund të bëhet një sëmundje endemike e cila bashkëton me njerëzit ashtu si dhe gripi. Një rritje e papritur e rasteve të infektuar është regjistruar në orët e fundit në Korenë e Jugut, duke quar totalin në 82. 31 rastet e fundit janë infektuar të gjithë nga një person i vetëm, nga një grua funksionare fetare në Daegu, qyteti me 2 milionë gjysmë banor në juglindje të vendit.